Do të shkojmë tani në një lidhje me Skype me Luginën e Preshevës, aty ku është zoti Ragmi Mustafa, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar në Luginën e Preshevës dhe pjesë e Partisë për Veprim Demokratik, që kryeson listën e Bashkuar të Shqiptarëve në zgjedhjet parlamentare të së dielës. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Mustafa. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Ju uroj një ditë sa më të mbar. Jemi në ditë të premte, vetëm 2 ditë na ndajnë nga dita e zgjedhjeve, si paraqitet situata në Luginën e Preshevës. Po, tashmë kemi hi në heshtjën parazgjedhore, këtu i thojmë, dy ditë kur ka heshtje. Të dielën do të jetë votimet përkatësisht për zgjedhjet parlamentare dhe zgjedhjet lokale për komunën e Bjanovcit, për shkak se këtu nuk i kemi bashkitë, po i kemi komunat. Preshjeva dhe Medvegja nuk jënë në zgjedhje lokale, po jënë vetëm në zgjedhje parlamentare. Me ndimin e ministrit në detyrë për Evropën dhe punët e jashtë në zotit Gjend Sakaj, ka lecuar dhe ndimuar arritjen e një koalicioni të përbashkët të 5 partive politike shqiptare, të cilët për herë të parë kanë një qasje të tillë në zgjedhjet parlamentare, përveç njërës partije cila ka refuzuar të bëhet bashkë me to. Është një arritje madhe në këto momente sa i përket shqiptarëve të Luginës së Preshevës, të cilët tentojnë që të marrin më shumë se 3 deputet në Parlamentin Republikan nga 250 deputet sa janë atje. E kuptoj, dhe nga një deputet që kemi aktualisht. Aktualisht, në zgjedhjet e fundit kemi pasur vetëm një deputet, tani objektivi është për 3. Po, deri më tash kem pas një, më herët kem pas edhe dy, por që gjithmonë kanë qenë të fraksionuar partitë politike shqiptare dhe jo të gjitha kanë marrë pjesë. Partia për Veprim Demokratik i ka parapri këti mendimit të pjesëmarrjes në zgjedhjet parlamentare dhe në institucionet përkatëse, përderisa një pjesë tjetër në vazhdimësi ose ka injoruar ose ka bojkotuar, dhe tashti ambicjet janë rritur më shumë, pa patur parasysh që të gjitha partitë politike janë bashkë dhe po dalin në zgjedhjet parlamentare bashkë. Po të kuptuami, në Republikën e Serbisë në zgjedhjet parlamentare janë mbi 90 lista që garojnë. Alternativa Demokratike Shqiptare Lugina Bashkuar, kështu si quhet koalicioni, ka numrin 16. Dhe në bazë të shpitalës, përkatësisht mesatarës së daljes në nivel të Republikës, do të përcaktohet edhe numri i deputetëve për këtë koalicion, por që sigurisht kemi ambicie që të kemi 3 më tepër, në mënyrë që të japim zë edhe të japim potencë zërit të shqiptarëve në parlamentin dhe Serbisë dhe krahas ai të paraqesin të gjitha problemet dhe sfidat me të cilët po përballet komuniteti shqiptar në Luginë Preshevës. Zoti Mustafa, ashtu sikurse deklaruat edhe ju pak më parë, ministri në detyrë i Shqipërisë zoti Gjend Sakaj ka negocuar që Partia Shqiptare në Luginë Preshevës të dalë me një listë përbashkët, po a është vënë re ky lloj uniteti, le të themi, edhe bashkimi edhe në terren gjatë kohës së fushatës? Më lejoni të theksoj që ka qëndruar vetë ministri për 3 ditë në Luginë Preshevës, ku ka takuar të gjitha partitë politike, ku ka bërë thirrje të gjitha që të jenë në nivelin e detyrës dhe klasë kësaj ta ndihmojnë këtë projekt të përbashkët. Kuptohet që partitë politike në rrafshin lokal kanë divergjenca të mëdha, kanë mos pajtime të mëdha sa i përket udhëheqjes së komunave, se në disa komuna janë në opozit, në disa komuna janë në pozit, qeverisje kështu me radhë, kështu që vërtet ka qenë shumë e vështirë të arrijet një koalicion i tillë, një marrëveshje e tillë, megjithatë për shkak që zgjedhjet mbahen në komunën e Bjanovcit. Në komunën e Bjanovcit kemi pa në vazhdimsi një fushatë për zgjedhjet lokale, çfarë ka ndihmuar edhe promovimin për zgjedhjet parlamentare, përderisa në komunën e Preshevës dhe komunën e Medvegjës, për shkak se nuk ka zgjedhje lokale, ka qenë jashtëzakonisht shumë me zbet. Ne kemi bërë thirrje në disa raste të gjitha partive politike që të jenë në nivelin e detyrës, pranë zotimeve që nga marrëveshja që janë zotuar kur kanë nënshkruar, dhe krahas kësaj të kryejnë të gjitha veprimtaritë e para fushatës në mënyrë që të dalin sa më shumë votues. Kuptohet, si duket, këto divergjencat lokale do të ndikojnë edhe në mënyrën se si do të ftohet elektorati për të votuar të dielën. Kreu i listës së Përbashkët, që vjen nga partia ku jeni edhe ju, Partia pra për Veprim Demokratik, Shaib Kamberi ka deklaruar mbrëmë në mbytyje të fushatës se nuk mund të ketë qeveri në Ballkan pa u zgjidhur çështja shqiptare, ku përfshihet edhe çështja e Luginës. Kjo është bindja jonë, kjo është edhe në vazhdimësi që Partia për Veprim Demokratik ka proklamuar. Më lejoni, nëse më lejoni, vetëm pak të shpjegoj.
Ka qenë Partia për Veprim Demokratik bazë e referendumit të 1 dhe 2 marsit kur është votuar me në mënyrë plebiscitare për autonomi territoriale politike me drejt bashkimi me Kosovë, ka qenë pjesë e rezistencës paqësore gjatë viteve 90-ta, ka ndihmuar ushtrinë shtrimtare për Preshev Bjanoza Medvesh dhe në vazhdimsi ka qenë më pas në pjesën e integrimit dhe mirës e realizimit të marrëveshjes së konsulit të vitit 2001 dhe marrëveshjeve të tjera për të cilët ka injoruar Beogradi. Ajo që tash jemi në këtë pozicion politik është se me 18 korrik të vitit, me 16 korrik të vitit 2018, të gjitha partitë politike në kuvendin e këshilltarëve Shqiptarë Luginës së Preshevës, që është një organ jo formal që përmbledh të gjitha partitë politike, kanë zgjedhur një deklaratë ku është kërkuar që në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë në fazën finale të trajtohet edhe çështja e Luginës së Preshevës konform vullnetit që kanë pasur në të kaluar dhe dokumenteve që kanë arritur. Dhe kjo nuk kupton që nuk mund të ketë një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë pa trajtuar edhe temën e çështjes së Luginës së Preshevës ose në mënyrë objektive ose në mënyrë subjektive, sepse nuk mund të ekzistojnë standarde të dy veshta në Ballkan në trajtimin e pakisave, ku një pakis në Kosovë mund të privilegjohet dhe të ketë standarde më të larta të mundshme dhe mbi ato evropiane, derisa në anën tjetër shteti serb të diskriminojë shqiptarët, qoftë edhe për çështje shumë më elementare, duke filluar nga përdorimi i gjuhës, tekstet, punësimi dhe trajtimi mbi bazën e dallimeve etnike. Pra, sigurisht në këtë drejtim edhe zoti Kamberi, i cili është një zë i fuqishëm për lirinë dhe drejtat e shqiptarëve të Luginës së Preshevës, konsiderojmë që bashkarisht do duhej edhe më tej të luftojmë sa i përket ndërkombëtarizimit të çështjes së Luginës së Preshevës fillimisht dhe gjetjes një zgjidhje në kuadër të pjesës finale të dialogut Kosovë-Serbi. Ju jeni pro bashkimit me Kosovën? Siç deklaruat edhe ditën e djeshme në Tubim? Sigurisht kjo është vullnet i popullor edhe i shprehur në referendum dhe është vullnet që mbi zotron, por këtë duhet ta materializojm në kuadër të pragmatizmit politik. Pra, ne duhet të shqyqojmë mënyrën më të mirë të moshme, që të nxjerrim më të mirë të moshme për shqiptarët e Luginës, dhe sigurisht në një moment historik do gjindje një zgjidhje e cila do të realizojë edhe ëndrrën dhe vullnetin e gjithë shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Zoti Mustafa përmendët disa herë pak më lart çështjen e ndërmjetësimit edhe diskutimeve të cilat po bëhen me Kosovës dhe Serbisë. Keni kërkuar ju që të jeni pjesë e ndërmjetësimit të diskutimeve të cilat do të bëhen nga ana e Prishtinës zyrtare, le të themi? Po. Çdo qeverie, ashtu siç arrin, çdo qeverie kur vihet në Kosovë, e cila fillon një dialog apo fillon një proces të tillë, ne mundohemi që krahas kësaj të paraqesim kërkesat e tona legjitime. Edhe kësaj qeverie, ne ju jemi drejtuar me një shkresë me të cilën kemi kërkuar që çështja e Luginës së Preshevës të trajtohet në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, sepse vetëm përmes Luginës së Preshevës mund të arrihet normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ne kemi kërkuar edhe për më tepër të jemi edhe pjesë e këtij dialogut, jo vetëm çështje, jo vetëm subjekt, në mënyrë që të përfaqësojmë në mënyrë më të mirë të mundshme të arritjes një marrëveshje e cila përfundimisht do të ishte një marrëveshje paqes. Ndryshe paqja nuk do të kishte kuptim në rast se do të arrije një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, e cila nuk e trajton edhe çështjen e Luginës së Preshevës. Zoti Mustafa, edhe diçka të fundit, duke qenë se jemi në një situatë pandemie globale, ku vazhdojmë të flasim për të, pritet me interes për të parë të pjesëmarrja në zgjedhje për shkak të situatës, se mund të ketë qytetarë të cilët ndoshta edhe për shkak të alarmit dhe frikës së madhe mund të mos shkojnë për të votuar. Si pritet që të menaxhohet kjo situatë? Nëse më lejoni pare se të flas për të, ne kemi një problem me pasivizimin e vendbanimeve, çfarë edhe ka paralizuar të drejtat civile, juridike dhe të drejtën e votës të shumë qytetarëve shqiptarë nga Luginë, Preshevës dhe posaçërisht atyre nga Medvegja, llogaritë diku rreth 3-4 mijë banor, të cilët janë fshirë nga regjistrat civil dhe
i është muhuar e drejta votës. Gjithashtu kemi edhe një diaspor ku çdo ditë shqiptar nga Lugina për shkak se jeton jashtë, çfarë edhe vështirëson punën, e vështirëson edhe më tej çështjen e votimit në këtë zgjedhje. Sigurisht çështja me në raport me pandeminë është çështja më e çuditshme në Serbi, sepse zgjedhjet parlamentare ishin shpallur shumë më herët, edhe më pas është shpallur gjendje e jashtëzakonshme, çfarë edhe i bëri që të shtihen zgjedhjet lokale edhe zgjedhjet parlamentare me to, dhe pas një kohë që kishin një izolim në vazhdimsi, masat që ishin marrë për mos përhapjen e pandemisë, mos përhapjen e infeksionit me COVID-19, dhe për një herë është lëshuar që mund të ketë takime me njerëz dhe kështu me radhë. Dhe është shumë e çuditshme se nuk e di se si do të ndodhë mas 21 qershori, përkatësisht mas të tjeles, sepse ka një rritje edhe në rajon, po edhe në Serbi, në vazhdimësi trendit të rritjes të personave të infektuar me COVID-19. Mm-hmm. Unë shpresoj që mos shpërthej nga gjithë kjo, nga gjithë këto fushatat parazgjedhore që kanë bajtur edhe partijë shqiptare, mos shpërthej në këtë katastrofë, për shkak se edhe nëse ju kujtohet në emisionin e juaj, e këmë shpjeguar se do të ishte vështirë menaxhueshme në Luginën të Preshevës për shqiptarët e Luginës së Preshevës, se nuk kemi mbrojtje sekondare shëndetësore. E vërtet është, edhe shpresoj që nuk do të kemi një situatë të tillë dhe uroj që të kemi një rezultat sa më të mirë në zgjedhjet e 21 qershorit. Faleminderit zotë Mustafa, do të kemi sërish vëmendje javën e ardhshme kur të kemi edhe rezultatet e këtyre zgjedhjeve. Uroj shumë suksese. Nëse më lejoni edhe përmes televizionit juaj, ti bëj ftesë gjithë shqiptarëve të Luginës së Preshevës që të dielën, të dalin, të votojnë, të ushtrojnë të drejtën e tyre, obligimin e tyre qytetar, të votojnë të koalicionin që është atë të presë shqiptarëve, dhe me të shpresojmë që do të mbrohen dhe më tej do të kemi një zë më potent për avlanë sa i përket çështjeve të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Faleminderit zotë Mustafa, edhe shumë suksese. Faleminderit. Kemi qenë me Rakme Mustafën nga Lugina e Preshevës për procesin i cili procesin zgjedhor që pritet të zhvillohet të dielën e kësaj jave. Shpresojmë që të kenë rezultat sa më të mirë dhe të arrijnë objektivin për tre deputetët që dëshirojnë që të kenë në parlamentin e Serbisë. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7:5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.